Sigurisht e keni përcjell kohëve të fundit që reperat mes veti i shkrujnë diss njëni tjetrit, kur dojnë me u shty, edhe me i gjujt fjalë njëni tjetrit. Të vetmit aktorë që deri tash nuk kanë bo dysh këtu në skenë, kanë qenë Asllani edhe Mixha Bib. Herë del njoni e shan tjetrin, herë del njoni e shan tjetrin. Kështu që Yo, brother, go. Ja ka qitë një diss Asllanit, Asllan javën tjetër e ki rendin. Yeah. Ma shqipe se unë i katil, ja? Yeah. Lë Diablës, Biba. Oh, oh. Ju shkatrru humori njonit. O jo veç humori, po ju shkatrru edhe karriera e dështume që e ka pas. Bre budalla një herë o Asllan, kom me të shkatrru jetën, kom me ta prish. E jo me so me në kry dikush i thot vetës princ, kur e din që kom re, ta që ju duket si klinc. E mu pa më t'i ngrati, se s'pi shkoj ke fati. Kush ta ngjiti atë emën ta paska pas si nati. O Asllan dy lidhe me humor si ki. O pider mikrofoni me akullore të ka përzi. Duke fol të pis, ai nuk lipihet. Po nejse pini budallë si ti shka pritet. Sa herë po fol për mu. Ti po nisësh ti veti, piti, pis ti s'ki fore për mu. A pe shesh ka gjeti o Asllan, mos harro, je maneken, le humorin që ka jem, se s'po vyfshë sen. Mixha Bib. Ha. Po të përzihet me akullore edhe ty. Pak si vazhdo. Shklef, si një herë i duket vetja ma i miri. Ka një zoti me të bë femën të ka bë moshkull pa hiri, po ti e din se s'ta qet, për atë s'bën sen vesh flet, masi e qaq humorist atë shka hamomin pa pret. Po ti forin tekst s'ki, çfarë humoristi je tash? Merri ato tekste që mi ke shkru e shtini n'goja gjina, edhe jeta kërshkun, kur shkon kërkush mos ta harron, ku kunonën shka boni Habibi qëtë depresion. Yeah! Ju shkatërrej të tanëve, ju myti, ju shkeli, pej pari të ejtë mramit, unë ju ha për zgjalli. Oj, femën, në shpin temën, po do me bo emën, dhe qemni që ta dho, ko me kon emën i nemën, kitë kanë me kesh me ty, oj Sofi. Pse s'pi u kallzon Beqirit Asllamit njëherë për toke që është pa ta shtri, ja? Thojshe Habi, aj, Beqiri dhe Asllami janë ma të fortë se Habibi, a thu? Atëherë shka hamomin ti po kopjon mu, ki qef me konë si korun. Pas ta rrë qun, se kjo karriera të shtu me që e ke pas mërë fund. Se kërkuj ta hitë që kaj pëlqen këtë të ti një bajat. Hu, hu! Ta prishi karrierën në pesë din ku jam. Hajde kur duhesh merri Asllanin Beqirin se Habibi nuk zohet, jau prishi të tonëve, ju myti, ju shkeli, ju kalli. Te pari të ejtë mramit unë ju ho, për zgjalli. A po të vjen inati? Ta ka sillovot Petrin ti traktorin. Po ja ka prish llabellën. Nuk ka me të dhesë mas me tretën kurrë. O veç më sofna se ko me të shkel me kerre me kolje. A pe sheh qa gjon budallën që menon që janë hekër, Habibit s'ja din funin tash ai s'din kërë tepër. E ti u pagun femnave pizza për veti hanë si mit, pa shanunën unë zo femna që zgedhen mis. Në koftë janë mëria humorit, humori pas ka të shtu, të li farboli, ka të nori, që ti do me mësu. Qyra penin vetën e mos që shurdhu, me humorin tënd, ki llatë kërkun që ki me shku. Tash hajtë shko bën mi. Disa tekste përveç ruju po ligesh, atë ka biba trullana ju, që se po zihesh, e ku të mi bënë edhe një 50 emisione tjerë, nashta ta kthej, veç mas pofsh, aq të mprallë, se skeleturën ta thej. Që vash shtu Habibi si Apalla, qëtë vetëm poshtë, ka qef me ra provokime, ka herë mi bo pisat losht, do anonime dhe cuca, Që që shinguca, me mu më shtituca, po ju s'keni as këpuca. E a shko thuj aty në pisave që dhe me kanë më mvro, mos i lakni buzë badi hova pisa, hajde mu po! A këti aslanit unë ja shkryva tekstet, ja hungra fure të myt, sa të Habibin pra me të parë, jom si hala në fyt. Hu, hu! O pis, të mys, Shkili, ta shti komën në gujë. Jo veç ty, po edhe Beshirit edhe Asllanit. U, u. O bëdoll. Unë t'jeki brit pi gjyksit e qëti me puth komën tonë, mëre pis.